ish banorja e Big Brother Albania, Efi dhe The Spak javë më parë u bë një nga personazhet më të përfolura të këtij formati. Debatet dhe situatat e krijuara me banorët e tjetër bën që ajo të fitonte simpatinë e publikut. Por që rrugëtimi I saj u ndërpre shpejt pasi në një nominim me Luizin dhe Kiarën, ishte Efi ajo që u eliminua së fundmi për të diskutuar rreth kësaj aventure. Efi ishte e ftuar në emisionin Mëler të flas, ku edhe zbuloi disa të pathëna. Efi mes tjera foli edhe për raportin që ka me Kiarën, me të cilën ishte e afër gjatë kohës kur të dyja ishin pjesë e, por një avantazh që ju dha moderatores për të marrë informacione nga jashtë bëri që të mendojë një krizë e raporteve të dy vajzave. Duke folur rreth kësaj, Efi tha se nuk ka hatëmbetje mes tyre dhe se ajo në asnjë moment nuk I është vënë kundër Kiarës, ne nuk jemi zënë, a e keni parë videon, titujt e portaleve janë sulmon, I vjet kundër, unë nuk I jam vënë kundër askujt. Unë vetëm e kam shprehur opinionin tim ashtu si që bëj gjithmonë, nuk mund të them diçka ndryshe kur ai ishte mendimi im dhe në atë rast unë nuk e hodha poshtë Kiarën, unë thjesht të trajtova një situatë që ishte delikate si që është dhuna, tha Efi. Nuk kemi folur akoma dhe unë e kuptoj shumë mirë, mua mu desh shumë kohë për t'i takuar miqtë e mi pas daljes, shtoi Efi, ish konkurentja e përputhen nuk la pa përmendur edhe Luiz Eli. Me të cilin ajo gjatë qëndrimit në shtëpinë e famshme I doli në krah dhe jashtë po vazhdon ta mbështes, ajo gjithashtu tha se gjatë kësaj kohe të gjithë po mundohen të përfitojnë nga ai. Kiara mund të jetë frymëzuar nga fama e Luizit dhe po përpiqet të përdor atë në avantazhin e saj. Megjithatë, është e rëndësishme të mbani mend se fama nuk është gjithçka dhe nuk është gjithmonë një pasqyrim I sakt I karakterit apo aftësive të dikujt. Ndërsa mund të jetë joshse të përdorësh suksesin e dikujt tjetër për të tërhequr vëmendjen, është e rëndësishme të përqendrohesh në pikat e forta dhe talentet e veta. Për më tepër, është gjithashtu e rëndësishme të merren parasysh pasojat e veprimeve të dikujt. Përdorimi I famës së dikujt tjetër për të fituar avantazhe personale mund të çojë në përfitime afatshkurtra, por në planin afatgjat mund të dëmtojë reputacionin dhe besueshmërinë e dikujt. Është gjithmonë më mirë të arrish sukses përmes punës së palodhur, vendosmërisë dhe këmbëngulljes. Në rastin e Luizit, fama e tij mund të ketë qenë rezultat I performancës dhe sjelljes së tij brenda shtëpisë së Big Brother. Megjithatë, është e rëndësishme të mbani mend se veprimet dhe sjellja e tij jashtë shtëpisë gjithashtu mund të kenë ndikim në reputacionin dhe imazhin e tij publik. Prandaj, është e rëndësishme që ai të vazhdojë të punojë shumë, të jetë I vërtet me veten e tij dhe të veprojë gjithmonë me integritet dhe respekt ndaj të tjerëve, pavarësisht se Kiara më parë ishte e panjohur për shumicën. Ajo tashmë është bërë një emër I njohur falë angazhimit të saj me Luizin në Big Brother. Frustrimi I Efit është I kuptueshëm, pasi duket se Kiara po e përdor Luizin vetëm për përfitime personale.